Presidenti i Francës Emmanuel Macron ka nisur këtë të hënë një vizitë zyrtare në Shqipëri. Kjo është vizita e parë që një president francez zhvillon në vendin tonë. Macron ka mbritur rreth orës 19:30 në aeroportin e Rinasit, ku është pritur nga zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, ndërsa në Tiranë është takuar me kryeministrin Edi Rama. Vizitën zyrtare në Shqipëri, presidenti francez e ka nisur me dorëzimin e dekoratës më të lartë të Republikës së Francës, oficeri madh i Legjionit të Nderit, për shkrimtarin e shquar shqiptar Ismail Kadare. Për këtë rol si poet i Ballkanit, si rapsod i Evropës, si lajmëtar i lirisë, për këtë lidhje tritëruese që ju mishëroni kaq çmueshëm me Shqipërisë dhe Francës, kam derin sot t'ju ngre në gradën e oficerit të lartë në urdhrin e Legjionit të Nderit. Zoti Ismail Kadare, në emrin e Republikës Franceze, ne ju ngrem në rangun e oficerit të lartë të Legjionit të Nderit. Gjatë fjalës së tij përpara dorëzimit të dekoratës, presidenti Macron vlerësoi figurën e Ismail Kadares dhe theksoi nderimin që kombi francez i bën shkrimtarit shqiptar.